Prokuroria e Tiranës shpalli pretencën për 4 të pandehur për shitblerjen e varrezave në Tufin si dhe të një të pesti për ndërtim të paligjshëm të një varri. Për Gazmen Dajën me detyrë punonjës varrezave Tufin pranë Agjencisë së Shërbimeve Funerale të Bashkisë Tiranë, u kërkua dënimi me 2 vite burgim për akuzat e korrupsionit pasiv dhe ushtrimin ndikimit të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike. Për shkak të gjykimit të shkurtuar, ky dënim reduktohet në 1 vit e 4 muaj burgim. Latif Sheu me detyrë përgjigjes sektori varrezave Tufin në Agjencinë e Shërbimeve Funerale rrezikon të njëjtën mas dënimi, ndaj tij rëndojnë dyshimet për shpërdorim detyre dhe korrupsion. Alban Ajazi rrezikon dënimin me 1 vit e 4 muaj burg për korrupsion dhe ushtrim ndikimit të paligjshëm, ndërsa për Bujar Licën, prokurori Bledar Valikaj kërkoi përfundimisht 9 muaj burgim. Për Fatjon Gjona, i cili nuk kishte asnjë lidhje me shitblerjen e tokës për varre, por po ndërtonte pale një varr familjar, u kërkua dënimi me 4 muaj. Për shkak se ai vijon studimet, prokuroria kërkoi pezullimin e dënimit dhe vënien në provë për një periudhë prej 8 muajsh. Të pandehurit Eliodor Ndini, drejtori varrezave të Tufinës dhe Endri Milla, po gjykohen në një proces të ndarë. Sipas prokurorisë Ndini, në bashkëpunime të tjerë kërkoni nga qytetarët nga 50 deri në 200.000 lekë të reja për një vend në varreza.